Edhe të nderuar dhe familjarët të mi kudo ku janë. Është ditë e veçantë, ditë me shumë emocion, por me të gjitha me shumë përgjegjësi. Nuk doresh së falenderuari Partinë Socialiste, drejtimin politik të Partisë Socialiste dhe kryeministin Edi Rama për besimin që në një qytet ku rrënjët e identitetit kombëtar i kanë bërë burrat për herë të parë, besimin e këtij qyteti ja besoj një gruaje. Është mision, është përgjegjësi dhe mbi të gjitha është një falënderim për gjithë qytetarët e Vlorës, për ata që në vite kanë besuar vizionin e Edi Ramës, dashurinë e tij për qytetin. Jam besim plot sepse e mendoj punën të lehtë sepse në këtë qytet ka projekte dhe vizione të një Vlonjati që në qeverisin e tij e transformoi Vlorën në një stad të ri zhvillimi. Dhe mendoj që e kam të lehtë sepse së bashku qytetarët e Vlorës që dinta duan Vlorën, bashkia dhe çdo njeri që do të jetë partner në punën tonë, do të krijojmë një frymë bashkëpunimi për të çuar përpara gjithë projektet dhe për të thithur projekte të reja në një qytet që do të jetë porta e re e Evropës së bashku me aeroportin. Na presin sfida, na presin vështirësi, por duhet të jemi të qartë që drejtimi jon duhet i çojë njerëzit në një vend ku ata nuk kanë qenë përpara. Dhe kërkoj edhe bashkëpunimin tuaj, mbështetjen tuaj në këtë rrugtim, duke drejtuar së pari për këtë besim anëtarëve të Këshillit Bashkiak, si forumi konsultativ, sipas një deputet vendor për kryetarën e bashkisë. Është e lehtë ta duash Vlorën. Zoti e ka krijuar për ta dashur, së bashku do t'i çojmë gjëra përpara. Shumë faleminderit të gjithëve. Për të shërbyer këtij qyteti dhe këtyre qytetarëve. Jam